Atmosfera në Big Brother VIP Albania po nxehet përsëri. Këtë herë, sytë janë te përplasja e ashpër mes Edës dhe Brikenës. Gjithçka nisi me një deklaratë të fortë nga Eda, e cila i drejtua Brikenës me fjalët: "Ti je falto." Eda ironizoi Brikenën duke thënë se ajo po përpiqet të duket si ëndra e çdo vjehre, duke krijuar një imazh jo real për publikun. Brikena reagoi menjëherë duke i quajtur akuzat si interpretime të gabuara dhe duke thënë se ajo po përpiqet të jetë vetvetja. Brikena shtoi se ishte ndjerë e sulmuar dhe e provokuar shpesh nga Eda gjatë qëndrimit në shtëpi. Edhe jashtë shtëpisë, fansat janë të ndarë, disa mbështesin sinqeritetin e Edës, të tjerë mbrojnë sjelljen e Brikenës. Këto konflikte krijojnë dinamika që ndikojnë në rrugëtimin e banorëve dhe mbajnë publikun të gozhduar pas ekranit. A do të përmirësohet marrëdhënia e tyre apo ky është vetëm fillimi i një lufte të hapur? Do ta shohim.